Vetëm pakor pasi policia blokoi rrugët ilegale të kontrabandës të enjtën e 24 shkurtit në Sharpel të Jarinjës, me të bërnat një ekskavator nga Serbia, ju afrua dheut që pengon kalimin në Kosovë. Me të identifikuar mjetin e rënd, policia kufitare u alarmua. Pas disa minuta shqëndrimi në afërsi të blokadës, ekskavatori u kthye në drejtim të Serbisë. Por natën e 25 shkurtit, kontrabandistët hapën një nga rrugët ilegale në Leposaveq. Për këtë, inspektorati policor suspendoi 4 policë kufitar në ndyshimet për kryerje të veprës penale, keq përdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar. Zyrtarët policor të dyshuar në këtë rast, më datën 25 shkurt 2022, sipas orarit kanë qenë të caktuar të mbikëqyrin rrugën ilegale që lidh territorin e Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë, dhe dyshimet janë se të njëjtit kanë lëshuar pikën në të cilën kanë qenë të caktuar. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme nuk treguan nëse ka pasur raste të tjera të hapjes ose përpjekjeve për hapjen e rrugëve ilegale. Realizimi i detyrave, angazhimi dhe përkushtimi i policisë drejt realizimit të objektivave strategjike do të vazhdojë për të parandaluar aktivitete kriminale, kontrabandën dhe krimin ndër kufitar, me qëllim të krijimit të një klime më të qetë dhe më të sigurt të qytetarëve, e në veçanti të atyre që jetojnë në afërsi të brezit kufitar. Inspektorati konfirmoi se vitin e kaluar ka hetuar 16 punonjës të policisë kufitare lidhur me dyshimet për kryerje të veprave të ndryshme penale. Prej tyre, 2 nga drejtoria rajonale Veriu, 8 nga ajo e Lindjes, 5 nga Perëndimi dhe 1 në aeroport. Më 2020 ishin hetuar 22 zyrtar të policisë kufitare, më së shumti nga zona Lindje. Më 2019, IPK-ja hapi rastin ndaj 69 policëve kufitar, 36 prej tyre nga zona Veri, 18 Perëndim, 8 Lindje dhe 7 nga aeroporti. Javën e kaluar, policia bllokoi disa rrugë ilegale që përdoreshin për kontraband përgjatë kufirit me Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut.